Dhe kur jemi tek horoskopi ditor, astrologët për këtë 21 shtator thonë kështu. Dashi, do të mizotroj qetësia me financat, tregohuni sa më të matur, sepse vetëm në këtë mënyrë do të mbani situatën në kontrol. Demi, ata që janë në një lidhje duhet të jenë më realistë dhe të pranojnë gabimet që kanë bërë në efekt. Në aspektin financiar, gjendja do të jetë e stabilizuar. Binjakët, do të ndiheni të përkthelur dhe emocionet do të jenë të paimagjinueshme. Në planin financiar do të përballeni me surpriza, por mos u trembni, janë të këndshme. Gaforja, mos kërkoni gjëra të pamundura nga partneri pasi s'është në gjendje që t'ju plotësojë çdo dëshirë. Financat do të jenë delikate, por duhet të shmangni borxhet në bankë apo huat nga të tjerët. Luani, për shkak të ndikimit të madh të Venusit, ata që janë në një lidhje këtë të martë, hënë të plot, do të përjetojnë emocionin e fortë. Virgjëresha, ditë e favorshme për ata që janë në një lidhje, do të jeni bashkëpunues me partnerin dhe marrëdhënia në qiv do të ketë përmirësime, financat do të dini si t'i mbani nën kontroll. Peshorja, partnerja juaj, do të bëjë çdo gjë për ju dhe do t'ju ketë në plan të parë. Edhe në planin financiar, fati do të jetë në anën tuaj. Do të dini si të menaxhoni të ardhurat. Akrepi, do të jeni më të lirët me atë që keni në krah. Në marrëdhënie me çift do të mbizotrojë harmonia. Në planin financiar veproni me kujdes nëse nuk doni të keni probleme. Shigjetari, ata që janë në një lidhje do të tregojnë shumë për kujdesje ndaj partnerit, partnerës. Sa i përket financave, buxheti do të jetë i kënaqshëm. Britsjapi, ata që janë në një lidhje mund të kenë debate gjatë ditës së sotme. Mundohuni që të qetësoni situatën. Në planin financiar, gjendja do të jetë e mirë dhe nuk do keni asnjë vështirësi. Ujori, atmosfera në jetën tuaj në qiv do të jetë shumë konfliktuale gjatë kësaj dite. Në planin financiar do t'jeni me fat, megjithatë do të duhet që ti menaxhoni sa më mirë të ardhurat. Peshqit, ata që janë në një lidhje do të kalojnë një ditë mrekullueshme. Do të përgatisni në çdo moment surpriza për partnerin, partnerën, edhe financat do të jenë pozitive.